Si uzurpator ki me dalë. Po, gjithë do të më të mund, do të më të do të më të marrë. Po marrë do të më të Tani të zoti Bati. Po, unë po tregoj që kjo është arsyeja pse kështu me ty sa bisedim. Kjo është arsyeja pse nuk vjen investitorët. As hapi i parë që duhet me ndërmarr për marrjen e investitorët, atë është që një marrë biznes ndershëm. Pse janë ardhur investitorët në Mitrovicë e jeni për Prishtinës? Se të investitorët, Bashkimi Evropian nuk është investitor, Bashkimi Evropian është donator. Ai ka mësohet lobimi tema e lobimi u bë shumë më herët. Ai lobimi u bë e në shpejt në periudhën Ti që dua, po, po, si ka po, mirë, po ti s'do më fol mirë. Qysh ai ka në herë se? Ai do çy, qysh më të bëu të të më fol mirë. Zoti Spaho. A le ta thua shqiptar. Pa që po, qysh mund të më bëu ti? Është Unë jam shqiptar. Po s'mu është më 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 përcjell se se si ambasador që u aty u zhgënjim pa ku ku çfarë çfarë kujtore pas të mirë. Zoti Bati, zoti Bati është. Po, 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 një lutem, një lutem, të japim një sa ju tregoj aft, ju tregoj aft me korruptu të tjerë. Vetë ata që bën drogës që në ku janë cilën parti janë, ose në që kanë më përfaqësuar AAK-n, e do tjera AKR-n, e do DK-n, ku janë që i ke bje? Për me korruptu njerëzit, Me që doja, me çka ku blene? E din të pse ke ble, e din ku janë tash, pse edhe pse janë, edhe pse nuk kanë kundërshtuar. Normal, ata e kanë pas një mjedis më të mirë, Po, po, me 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 mirë se ju ka afruar, domthon i ke gjetë njerëz me karakter dot, edhe i ke korruptu. Ti mos të mundën korruptu. Edhe tash vazhdo me zotin Bati, një lutem. Po, po. Ne jemi pra një televizor që na shqetësojnë njerëzit. Ne kemi ardhur të të shfaqim programe tona që janë të mirë të popullit. Dhe të mirë të popullit është që të bëjmë një zgjedhje për popullin. Një zgjedhje për popullin është të punësohen njerëzit. Dhe unë kam thënë dhe po them, kërkoj çdo njeri që don këtë Kosovë, çdo njeri që e don popullin e vet, çdo njeri që ka një vullnet të mirë, të bashkëngjitën për të ndihmu këtij populli. Dhe kë tek unë nuk ekziston parti, tek unë ekziston vetëm punë, punë dhe punë. Dhe kjo punë duhet me vlerësua. Dhe unë e pash zoti Amir që tha njerëzit janë të lumtur me mua. Në post pak, të njerëzit po dishin me gëzu shumë. Zonë ose të vjen rryma, zonë ose të vjen ujë me la sytë, por në shtetet europiane të ndalet rryma dhe uji pa paralajmërim, ai do të shkon në burg. Kuptoni ju këtë. Dhe kjo të lënë pa men si mundet njeriu në këto kushte që shash në Mitrovicë, besoni ju se kur më shkua në deponin e Kostovës dhe ku po njerëzit të mbledhë diçka për të i quar fëmijëve, më ka shku lot. Dhe a ka vendosë mu për më konë kandidat për këtë të komunës. Unë dashta të përmenë një Trepçën, se është një gjigant i cili e një bota. Dhe njerëz të pandërgjegjshëm deri e kanë masakruar Trepçën. Ne kemi menduar para luftës se mbas lirisë tonë që do të vjen liria ndonjëherë, do të punojmë vullnetarisht të ndihmojmë të popullin të ndërtojmë të shtetin. Por ndodhi e kundërta. Banë që më zhvilluan e masakruan e shkatërruan këtë popull. Dhe nuk e di deri ku do të ta njerëzit të shkatërruan këtë popull. Hajde ja të ulemi të përvirim duhet të gjithë njerëzit të ndihmojmë këtë popull. Hajde një herë të nalim të besojmë dhe të mendojmë se ky popull nuk e meriton ta. Ky popull e meriton shumë më mirë, është popull i vujtur. Dhe tanët të mirën me mirësin e tij dhe të shkojnë në përklame edhe për në për xhepat personave është turp. Në se të kthemi këtë se kemi vetëm edhe 3 minuta, ju kisha lutur të jeni sa më konkret, pas që e kemi të kaluar edhe minutazhin në rregull. Me, është një thënie e urtë popullore dhe thuhet me atë me çfarë një i mençur turprohet, një i çmendur lavdrohet. Punë asnjëra janë kry në Mitrovicë, sa që me të vërtet kemi për s'ka me lavdru, posaçërisht partia në pushtet. Mitrovica u nda në dy pjesë, Mitrovica i ka me mija qytetarë të shpërngulur brenda Mitrovicës dhe qyteteve tjera. Mitrovica është vendi më i varfër, Mitrovica prej një qyteti dinjitoz ku janë luhat themelet e një shteti siç ka qenë Jugosllavia, kemi ardhur deri aty.